Shumë që keni vënë re më së shumti ju kohët e fundit vet? Në lidhje me flas në lidhje me shtatzanit, me komplikacionet, me shqetësimet në përgjithësi, në rastet që ju merrni, në rastet që ju trajtoni tek pacientët. Pra, për, ju po thonin që për numrin nuk është më shqetësues. Shqipëria ende është në, ende, po, në një moshë të mirë. Mm-hmm. Por edhe në Shqipëri, po vjezohet gjithmonë e më tepër trendi evropian apo trendi global Qar. Që nënat po tentojnë që të shtyjnë moshën mm-hmm. e lindjes. Mm-hmm. Dhe kjo rrit potencialin e infertilitetit, pra vështirësin për të ngelur shtazën apo pamundësin. Mm-hmm. Kjo është një gjë me cilën unë jam e shqetësuar dhe prandaj theksova pjesën Qar. E kësaj që të mos merret for granted, pra e mirëqen ajo pjesa që se kam ciklin edhe mundem që të krijoj shtazëni. Mm-hmm. Nuk është kjo një garanci. Ose unë jam shumë e shëndechme, s'kam pirë asë njëherë një paracetamol, pse pas kam një problem, pse nuk... Pra nuk është shëndeti garanci për fertilitetin mm-hmm. dhe për mbarvajtjen e shtazanis apo të lindjes. Pra kjo është diçka që duhet theksuar. Është ullur numri i fertilitetit? Është apo ullur... Apo është rritur? Është ullur cilësia e... qelizave mashkullore mm-hmm. në rang global, mm-hmm. në rang global. Është dhe... ullur cilësia e qelizave mashkullore po, në rang global, okay. Po, dhe ndërkohë është rritur problematikat që shoqërojnë fertilitetin femror, si që janë patologjit beninje, pra mm-hmm. jo të këqia, mm-hmm. jo kanceroze, mm-hmm. të cilat vështirësojnë implantimin mm-hmm. e barrës, si që janë tumoret beninje, si polipet, fibromioma, Qert, dhe këto, smundje si endometrioza, që janë po prap smundje beninje, mm-hmm. por që vështirësojnë implantimin, vendosjen dhe rritjen e barrës te gratë shtatzëna, smundje seksualisht transmetushme, që janë të rritura për të dy gjinit. Janë rritur. Janë rritur edhe sigurisht. Po, sësëtët, po, është rritur edhe investigimi, mm-hmm. po është rritur edhe sëmundshmëria. Dhe gjithë këto janë faktor të cilët lën një shënjë diku mm-hmm. të kalushmëria tubare, tek reduktimi i lëvizshmëris apo i favorizimit. A ka një shpjegim se çfarë ka ndikuar në ulljen e cilësisë së qelizave mashkullore? Ka shumë teori. Mm-hmm. Mendohet ushqimi, mm-hmm. ushqimi me hormone, mm-hmm. Kimikatet e përdorura, mm-hmm. medikamentet, kortizonikët, antibiotikët që përdoren në Qart. Ushqim, dhe për mua shumë e rëndësishme që ta diskutojmë, do me thënë t'i vë një thelb të rëndësishëm kësaj, mm-hmm. si që janë smundje seksualisht transmitushme, të patë, mm-hmm. Smundjet e fëmiris të këmeshkujt, të pa trajtuara si duhet. Mm-hmm. Defektet, për shembull zbritja e testeve apo problematika të cilat nënat nuk kanë patur informacion, fëmijët kanë mm-hmm. patur turp ta evidentojnë dhe kur vin të rritur është shumë vonë për është të korrigjuar. Është traumatike për meshkujt një ulje e cilësisë së qelizave mashkullore është kaq traumatike për ta? Është shumë traumatike. Është traumatike. Ata për të bërë një kontroll, mm-hmm. Kanë vështirësi për ta pranuar, mm-hmm. sepse ngatrojnë qenien mashkull me qenien fertil. Pra potenciali mashkullor, performanca në marrëdhënie, etj. Është diçka tjetër, produkti është diçka tjetër, cilësia mm-hmm. është diçka tjetër, numri i lëvizshmëria morfologjia. Ka patur, tashmë ka një ndryshim në përqasje edhe në mentalitet. Kemi patur, nga 2003 që unë kam filluar të merrem me infertilitetin, kemi patur shumë çifte që nuk kishin bërë asnjë kontroll meshkujt, gratë nuk kishin lënë asnjë ekzaminim pa bërë, ndërkohë meshkujt jo unë jam rregull, s'kam as. Me thënë ka qenë shumë e vështirë që të vinin. Sot jo. Për më të informuar, por prap ekziston. Ekziston, ekziston si problem.